Ervin Koçi dhe Jul Kasapi, gazetarët e dy CNN u nisën ditët e para fill pas 24 shkurtit të 2022-shit drejt Ukrainës. Pengesa e parë ishte kufiri mes Ukrainës dhe Polonisë, aty ku po drejtoheshin mirëvet që në orët e para pas konfliktit. Ajo që Ervin Koçi pa na e sjell në këtë moment e bashkë me kolegun Jul Kasapi. Ervin, ajo që ti peshën momentet e para ishte një përpjekje e dëshpëruar për ta kaluar traun dhe kufirin, apo jo, si ishin ato orë? Ishte një situatë goxha e rëndë si emocionalisht për ne që ishim si reporter që po pasqyronim atë se çfarë po ndodhte në kufirin ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës, ashtu edhe për vetë banorët Ukrainës, të cilët po largoheshin nga konflikti armatosur i cili sapo kishte nisur, kishte pak ditë që kishte filluar. Shihe me mira gra dhe fëmijë të cilët largoheshin pasi ishte vetëm kategori që i lejohet kalonte kufirin për t'u drejtuar Polonisë, gjithashtu edhe burrat e moshuar, pasi çfarë ishte nga 18 vjeç deri në 54 vjeç, nuk lejoheshin që t'largoheshin nga Ukraina, pasi ishte kontingjent i cili mund t'i shkonte në ndihmë ushtrisë për të përballuar invazionin që kishte nisur Rusia në atë vend. Gjithsesi, trau ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës tregoi një farë solidariteti që kishin vendet e Bashkimit Evropian që kishte perëndimi me Ukrainën pasi përshtetasit e Ukrainës trau praktikisht ishte i hapur, ata mund kalonin lehtësisht dhe të vijonin të merrnin si ndihmën e parë në momentin që kalonin kufirin, pra në momentin që hynin në tokën polake të merrnin ndihmën e parë, të merrnin asistencën e parë. Kishe grupe vullnetare nga vendet të ndryshme të botës, se cilit ishin stacionuar në ato vende për të dhënë asistencën e tyre, qoftë me veshbathje apo dhe vetë lodra për fëmijë, të cilët në farë mënyrë kishin psuar një traumë të dyfisht, jo vetëm se po largoheshin nga vendi i tyre, por për shkak se kishin lënë dhe babain e tyre, i cili nuk mundi të largohej me ta pasi duhet të qëndronte për të bashkuar frontin të rezistencës. Gjithsesi, vlen theksos që tashmë që ka kaluar një vit nga nisja e këtij pushtimi të Rusis, lajmi është më si qartë, mesazhi është më si qartë që perëndimi, demokracia mund të rrëhoj ndaj agresionit të Rusis në momentin që vendet u bën bashkë, dhanë ndihmën ndaj Ukrainës që t'i bënte ballë pushtimit nga një nga ushtrit mund të themi më të forta të planetit. Për t'ju rikthyer edhe njëherë atyre orëve, me ti e kalove kufirin, ishte e vështirë të riktheheshe përsëri më pas në tokën polake, aty ku radhët ishin kilometrike? Ishte një sfidë dyfishe vështirë si për të kaluar kufirin, pasi së bashku me operatorin Steven Meshini zgjodhen që ta bënim kalimin në rrugë toksore në këmbë dhe të futeshim në tokën ukrainase për të treguar dhe në krahun tjetër të kufirit se çfarë po ndodhte me radhët kilometrike të makinave, me njerëzit, me situatën tensionuar dhe patëm një farë incidenti mund të themi në kufirit me në doganën polake, në vendkalimin polak, ku punësit e policisë aty u shprehen të abitur, që janë këto dy persona që duan të futen në Ukrainë, kur gjithë tjetë kërkojnë të largohen. Me njëherë pas kalimit të traut, që ose mund të akusiderojmë shu dhe futja në teritorin Ukrainës, ishë një situatë kret tjetër, pavarësi se qyteza kufitare ishte mund themi e rënduar për shkak të numrit lartë të qytetarëve ukrainës që kishin bërritur, për shkak të ndihmave që po i jepeshin, por ajo se çfarë po ndodhte në tokën ukrainase ishte krejt tjetër, pasi në atë moment aty komandën e kishin marrë forcat armatosura, ishin ata që drejtonin pikën kufitare, makinat që futeshin, makinat që dilshin, kontrollin ndaj personave që dilin dhe sigurisht kthimi nga toka ukrainase në tokën polake ndonse me sy të lirë dallohej që ishte një rrugë jo më shumë se 300-400 metra e gjatë, nëse do të zbatoje radhën, të rije mbrapa personit fundit cili kërkonte të largonte kufirin, praktikisht mund të rije 2-3 ditë. Por normalisht duke qenë mision medjaje, patëm mund të themi lehtësinë që ta kalonim kufirin për të transmetuar kohë reale më pas atë se çfarë kishte ndodhur në kufirin ndërmjet dy vendeve. Dhe Ervini e tha shumë mirë Jol që shihem me çudi kushdo që hynte në Ukrainë në ato orë, në ato ditë. Ti e kalove kufirin, shkove edhe përtej. Ku ishte ndalesa e parë në udhëtimin tënd të parë drejt Ukrainës? Faktikisht ndalesa e parë ishte në Lviv, por situata ishte tetë e ndryshme, kjo edhe për shkak se lufta sapo kishte nisur, ndonë se ushtëria kishte marrë nën kontrol ose ligji i luftës ndalonte shumë gjëra ose shumë lëvizje në të vërtetë, pasi kishte postobloqe të cilat një vit më pas ose
para pak javësh ne nuk i pam kaq shumë, por që në të vërtetë situata ishte kaotike kjo, jo vetëm nga ana e ushtrisë së Ukrainës, pasi gjendeshin dhe disi të papërgatitur, por nga ana tjetër kishim dhe një mobilizim mjaftueshëm vullnetar, kryesisht vullnetar nga qytetarët e Ukrainës, ndonëse ndalesa e parë ishte Lviv, por Lviv konsideroi dhe si një ndër pikat kyçe ose strategjike në ndihmën që jepte Vijës ose Kievit ose akoma më tutje ku lufta ose via e parë e frontit luftës ishte më e rrezikshme. Ne kemi arritur të shohim se si me mira vullnetar nëpërmjet bizneseve tyre të ndryshme private ndihmonin me sa të mundin ushtrinë e Ukrainës. Ne kemi parë se si biznese të tjera të prodhimit mobilierive ishin kthyer në biznese të prodhimit të molotovëve, kokteilve të molotovëve, të cilët i dërgoheshin ushtrisë së Ukrainës. Por ne gjithashtu kemi parë dhe se si librari të Ukrainës ishin kthyer në bazat të prodhimit të kamuflazhit, të gjitha këto për të ndihmuar ushtrinë e Ukrainës. Ajo që të bënte përshtypje ishte se si një popull i tërë, jo vetëm të rinj, jo vetëm të moshuar, por edhe fëmijë, nëpërmjet shkrimeve tyre ose nëpërmjet mesazheve tyre inkurajuese ndihmonin në këtë luftë e cila për nga numrat është anon më shumë për nga Rusia në numra ushtarak. Megjithatë, të gjithë ishin bërë së bashku dhe të gjithë ndihmonin në një farë mënyre për ushtrinë, për bashkombasit e tyre. Megjithatë, Jul, shkurt mars 2022 dhe shkurt 2023, ti u riktheve pastuese një viti, këtë herë në kryeqytetin Kiev, por edhe në zemër të luftimeve në rajonin e Donjeckut. Sa kishte ndryshuar situata në këtë një vit? Nuk shihje më në hyrje ose nga kufiri polak deri në Kiev. Duhet kuptoni se bëhet fjalë për 640 kilometra. Tashmë e gjithë Ukraina, shtet rrethimi nuk është më në orën 20 siç ka qenë në vitin 2022, tashmë është në orën 23, pra në orën 11 mbrëmjes. Ndonëse në Kiev mund dukej se jeta ishte normale, por shkatrimet ose bombardimet të cilat Rusia ndërmer nëpërmjet artilerisë rënte edhe drejt kryeqytetit apo dhe rrethinave të tij tregonin se luftë avion prej një viti, po të largohesh pak më shumë ose disa kilometra tutje Kievit do të shohësh dhe se si qytetet të tëra, si që ishte Irpin apo si që është Bucha, ku ka ndodhur dhe një ndër masakrat ku mbi 450 persona janë ekzekutuar, do të shihni shkatrimin, do të shihni pasojat e vërteta të luftës, jo vetëm mbi jetët e njerëzve, por edhe mbi ndërtesa, edhe mbi bllogjet tëra banimesh të cilat tashmë janë shkatruar plotësisht dhe po të vazhdohet edhe për 600 kilometra të tjera drejt rajonit të Donjeckut, aty është me të vërtetë një situatë lufte dhe lufta nuk është më luftë këmsorie, nuk është më luftë automatikësh, por është luftë bombardimesh, është luftë ku gjendesh i pambrojtur, është luftë ku qytetet tëra në rajonin e Donjeckut janë kthyer në qytete fantazëm dhe të gjithë ata persona të cilët mund të kenë mbetur, bëhet fjalë për të moshuar, të cilët nuk kanë ku të shkojnë, por shumica e qyteteve vijnë të mbeten fantazëm, siç është Kramatorsk apo dhe Chasivjari që ndodhet vetëm 3 ose 4 kilometra larg zonës së kontrolluar nga ushtria ruse. Edhe një pyetje për të dy, qoftë për Ervinin që kaloi thuajse 72 orë në kufirin mes të Ukrainës dhe Polonisë, në ato orë përpjekjesh të dëshpërueshme për të larguar nga vendi në luftën që sapo kishte nisur, por edhe për Julin që kaloi ditë të tjera në Ukrainë, çfarë do t'ju mbetet nga kjo eksperiencë? Sigurisht solidariteti ndërmjet popullit polak dhe popullit ukrainas për t'i ardhur ndihmë në këtë ditë vështirë që patën rreth një vit më parë ishte një nga mesazhet kryesore që u dhanë që në fillim të luftës, që Ukraina nuk është vetëm, vendet e bashkimit Europian janë krah Ukrainës, vendet e NATO-s janë krah Ukrainës.
diçka që u dëshmua më pas edhe me furnizimin e marmatime apo me mbështetje të tjera, qofshin ato dhe financiare për të përballuar një luftë që siç e përmendëm pak më parë, siç e përmendi dhe Juli, anon me numra nga ushtria ruse, por në vërtet tregon që ushtria ukrainase po bën akte heroizmi, solidariteti i popullit ukrainas tregon që është një akt heroizmi t'i bësh ball ushtrisë ruse, po gjithashtu dhe ai i qytetarëve të Bashkimit Evropian, të cilët në mas i erdhën në ndihmë që në orët e para, ndihmë e cila ishte në të gjitha dimensionet, qoftë në transportin publik, qoftë në veshmbathje, qoftë edhe në lodra për fëmijët me psikolog, me mjek, që çdo person i cili kishte nevojë për ndihmë pasi kalonte atë kufi të merrte trajtimin e nevojshëm për ta lehtësuar sado pak dhimbjen që kishte. Ndaj besoj se solidariteti dhe bashkëpunimi ndërmjet vendeve të perëndimit me Ukrainën do jetë një nga arritjet kryesore kur do që të përfundojë kjo luftë, pra që perëndimi do të arrijë të bëhet bashkë me Ukrainën për të përfunduar një herë përgjithmonë këtë konflikt ushtarak. Jul, për ty? Ajo që më ka bërë përshtypje në të vërtetë është rezistenca e një populli të tërë pavarësisht humbjeve. Ukraina që nga fillimi i luftës dhe deri më tani nuk ka publikuar asnjëherë rezultatet e humbjeve në ushtrinë e saj. Por edhe pse humbjet mund të jenë të mëdha, sërisht rezistenca e këtij populli vijon. Vijon duke luftuar në Bahmut, duke çliruar rajone të tëra siç është Kharkiv. Kujtojmë se një vit më parë Kharkiv ishte thuajse i shkatruar nga bombardimet, por rezistenca e këtij populli ka bërë që me dhjetra rajone të tjera të lirohen dhe sigurisht që kjo të bën përshtypje. Edhe pse ndihma europiane ose ndihma perëndimore vijon të ketë vonesat e saj, sa i përket edhe mjeteve, siç janë tanqet Leopard apo tanqet Abraham nga Amerika, sërish ky popull ka gjetur mënyra të rezistojë, ka gjetur mënyra nëpërmjet teknologjisë, ka gjetur mënyra gati-gati të vjetruara, siç ishin koktejlet e Molotovëve, por rezistenca, mesazhet e kësaj rezistence, të cilat nisën më njëherë nga presidenti Zelenski, i cili që në fillim të luftës tha se unë jam këtu, bëri që një popull i tërë të vijojë të qëndrojë aty dhe të vijojë të luftojë. Faleminderit që ndatë edhe njëherë me ne pas një viti për jetimin e atyre ditëve të ftohta e të vështira e të trishta, po ashtu për popullin ukrainas, por edhe për pjesën tjetër të botës, ishin kolegët Ervin Koçi dhe Jul Kasapi me përjetimet e tyre nga lufta ruse në Ukrainë.